Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, nisim së bashku edicionin e lajmeve drejt për së drejtin në News24. Skadon sot në mesnatë afati kushtetues që presidenti i Republikës ka për të dekretuar ministrin e ri të brendshëm Sander Leshi. Vetë zoti Meta deklaroi mbrëmë në një emision televiziv se vendimi do të jetë kurajoz që lë të kuptosh se edhe mund të mos e dekretoj Sander Leshi në postin e ministrit të brendshëm. Gazetari Ergjys Gjençaj na jep më shumë informacion rreth asaj që pritet të ndodhë në fakt në rast se presidenti nuk e dekreton Leshin në këtë orë që kanë mbetur. Mirëmëngjes, Ergjys. Mirëmëngjes, Ola. Sikundër e the dhe ti pak orë në ndajnë të themi nga momenti final, nga ndarje e faktit nëse presidenti i Republikës do të dekretoj ose jo emërimin, propozimin e kryeministrit Edi Rama për ministër të brendshëm zotin Sander Leshi. Sikundër e the dhe ti në intervistë mbrëmjen e dieshme presidenti i Republikës ka deklaruar se do të jetë një vendim kurajoz. Presidenti Meta ka thënë se nuk mund të hedhë një firmë në dekrete formale, ai do të respektojë gjitha përcaktimet kushtetuese. E nëse do t'i referohemi kushtetutës, Ola, në kushtetut përcaktohen qartë do të thënë detyrat për sa i përket presidentit për emërimin për dekretin për ministrin e brendshëm. Kushtetuta thotë se kryeministri është ai i cili propozon presidentit emrin për ministër, dhe se presidenti i Republikës ka një afat prej 7 ditësh për të vendosur për dekretimin e ministrit përkatës. Gjatë këtyre 7 ditëve, kësaj periudhe kohore, presidenti i Republikës ka të drejtën, sipas kushtetutës, të mbledh gjithë informacionet e nevojshme për më pas për të vendosur për dekretimin e ministrit përkatës, në këtë rast ministrit të brendshëm dhe emërimin e Sander Leshit në postin e ministrit të brendshëm. Por gjithsesi, kushtetuta nuk përcakton mos dekretimin, fjalën e mos dekretimit. Në kushtetutë, në ligjin themeltar të shtetit, nuk ekziston një fjalë e tillë. Dhe nëse presidenti i Republikës, nëse do ta amëndsojmë, pra në orën 12 të natës së sonme, nuk do të vendos për dekretimin e Sander Leshit si ministër të brendshëm, atëherë lind një ngërç, një handikap kushtetues. Handikap kushtetues i cili mund të zgjidhet vetëm në gjykatën kushtetuese. Por për momentin që ne flasim, gjykata kushtetuese ka rënë. Përbajtja e saj nuk është e mjaftueshme për të shqyrtuar një çështje kushtetuese. Kështu që dikasteri i Ministrisë së Brendshme mund të mbetet pa ministër, praktikisht. Për sa kohë gjykata kushtetuese nuk e zgjidh dot situatën. Pra, nëse do të qëndrojmë në rrafshin e amëndësimeve dhe presidenti i Republikës nuk do të dekretoj zotin Sander Leshi si ministër të brendshëm, atëherë Ministria e Brendshme do të funksionojë me zvendës ministra. Kujtojmë se kjo Ministri e Brendshme ka funksionuar me zvendës ministra shumë vite më parë, në kohën kur qeveria e Shqipërisë drejtohej nga zoti Fatos Nano. Pola. Po, e qartë, ndërkohë deri te ejnëten është kuvendi s'ka miratuar shkarkimin e zotit Xhafa, apo jo? Jo, kuvendi i Shqipërisë nuk ka miratuar, pra nuk ka votuar dekretin e presidentit të Republikës për shkarkimin e zotit Fatmir Xhafaj si ministër i brendshëm. Zoti Xhafaj deri në momentin e votimit nga parlamenti i dekretit të presidentit të Republikës vijon detyrën e tij, vijon të jetë ministër i brendshëm. Ai vazhdon të shkojë në zyrën e tij për të marrë sigurisht me drejtimin e ministrisë së brendshme. Pra do të jetë dita e njëjtë e cila mendohet se do të jetë edhe votimi për shkarkimin e zotit Xhafaj dhe ndoshta, varet nga dekreti presidentit, nëse president do të dekretoj Sander Leshin ministër të brendshëm, do të votoj edhe Sander Leshin si ministër të brendshëm. Faleminderit Ergjys për informacionet e përcjella në studio. Faleminderit juve. Prokuroria ka siguruar prova të reja për vrasje në zonën e ish bllokut të ndodhur më 4 tetor, bëhet fjalë për prova që rëndojnë pozitën e Ervis Martinajt, i cili ndodhet aktualisht në Burg. Prokuroria ka zbuluar biseda në aplikacionet WhatsApp dhe Telegram të Martinajt me miqtë e tij pak minuta përpara ngjarjes ku mbeti i vrarë Fabian Gaxha. E pikërisht me viktimën, por edhe disa miq të tjerë, duke se ka komunikuar 36 vjeçari Martinaj. Burime nga prokuroria bëjnë të ditur se Martinaj është paraqitur në lokalin Monopol dhe ju ka kërkuar miqve të afroheshin dhe të paraqiten aty të pajisur me armë. Pra, sipas prokurorisë, nuk ka qenë takim i rastësishëm, siç ka thënë Martinaj në dëshminë e tij, dhe sherri nuk ka pasur si shkak ngacmimet e këngëtares Elvana Gjata, por konflikte të mëparshme.
Kjo është një provë e re, por ekspertiza e telefonit mund të nxjerrë të tjera detaje. Telefoni i Martinajt është dërguar për të parë nga ekspertët izraelit. 2 ditë më parë ka ardhur përgjigja nga Izraeli dhe ekspertët izraelit kanë arritur të zbërthejnë telefonin dhe të nxjerrin të dhëna të rëndësishme për hetimet. Ekspertiza e ardhur nga Izraeli do të paraqitet në gjykatë. Aktualisht për ngjarjen në zonën e ish-bllokut janë të shpallur në kërkim disa persona. Bëhet fjalë për Ervin Matën, i dashur i këngëtares Elvana Gjata, Fabio Alushi dhe truproja i këngëtares me Viol Billo. Babai 35 vjeçarit minoritar të vrarë të dielën e kaluar në Bularat nga forcat e Renea teksa qëllonte me armën e tij u paraqit të premte në prokurorinë e krimeve të rënda për të dëshmuar në lidhje me hetimin që është çelur mbi këtë ngjarje. Për më shumë se 2 orë e 30 minuta, Jani Kacifas, babai Konstantinos Kacifas që mbeti i vrarë të dielën gjatë shkëmbimit të zjarrit me forcat Renea në Bularat të Gjirokastrës, dha dëshminë e tij përpara prokurorëve të krimeve të rënda. A i mbriti në dyert të institucionit të akuzës si shoqëruar nga një afërm dhe një avokat, por asnjëri prej tyre nuk mori pjesë në seancën e marrjes në pyetje të moshuarit. Jani Kacifas u thirr nga grupi hetimor ende pa varrosur të birin, trupi i pajetit të cilit po mbahet në ruajtje në morgun e Tiranës deri në përfundim të ekspertizës mjekoligjore. Burimet thanë se përpara prokurorëve babai ka kërkuar t'i dhe dritë mbi ngjarjen ku mbeti i vrarë djali i tij, ndërsa ka kërkuar t'i lejohet marrja e trupit dhe të bëjë varimin. Lidhur me këtë kërkesë, prokurorët ende nuk kanë marrë një vendim pasi presin daljen e ekspertizës, për të cilën ka patur kundërshti. Me qëllim që ekspertizat përfundojnë në një kohë sa më të shpejtë, institucioni i akuzës thiri me urgjencë në mbledhje dhe drejtuesit e mjekësisë ligjore. Derisa mjekët ligjor të përfundojnë procedurën e tyre, grupi hetimor është fokusuar në pyetjen e familjarëve të viktimës dhe lidhjeve shoqërore të tij. Ndërsa merret ka sekuestruar pamjet filmike të operacionit në repartin Renea për të hetuar nëse specialët e përfshirë në aksionin për kapjen e minoritarit grek që përfundoi me vrasjen e tij kanë vepruar ose jo në përputhje me ligjin. Nga ana tjetër, mediat greke njoftuan se për çështjen Kacifas mbriti në Shqipëri një efektiv i policisë greke, i cili gjithsesi nuk mund të marrë pjesë në hetime, çka do të thotë se lidhur me ngjarjen gjithçka është në duart e autoriteteve shqiptare. Lidhur me hetimin penal të çelur në Greqi, prokuroria shqiptare thotë se do t'i përgjigjet interesimit të institucioneve atje vetëm përmes letër porosive. Aksidenti rënd në autostradën Rrëshen Milot në afërsitë të fshatit Fang, si pasojë e përplasjes së 2 mjeteve, 2 drejtuesit kanë humbur jetën, ndërsa 3 të plagosurat janë transportuar në gjendje të rëndë në Spitalin e Traumës në Tiranë. 2 të vdekur dhe 3 të plagosur, ka qenë ky bilanci i rënd i aksidentit tragjik në rrugën e kombit. Mendohet se shkak të ketë bërë parakalimi i gabuar i një prej automjeteve të përfshira në aksident, duke shkaktuar përplasjen fatale në autostradën Milot-Rrëshen në vendin e quajtur Fang. Në aksidentin e shënuar në orën 15 të kësaj të premte, u përfshi automjeti tip Volkswagen me targ AA 943 NP, me drejtues 63 vjeçarin Jaksyla, banues në Fusharës, si dhe një makinë Benz me targ AA 182 TY, me drejtues shtetasi Myftar Kovaçi, 52 vjeç, banues në Has. Përpasoj kanë humbur jetën 2 drejtuesit e mjeteve, si dhe janë plagosur në gjendje të rënd 3 femra, të cilat ndodheshin pasagjere në makinën tip Benz. Mësohet se të plagosura kanë mbetur bashkëshortja e viktimës Myftar Kovaçi, motra e tij, si dhe kunata. 2 nga të plagosurat, shtetaset me iniciale NK dhe FK, janë sjellë në Spitalin e Traumës në Tiranë me anë të helikopterit, ndërkohë që transportimi të plagosurës së tretë me inicialet LD është bërë me autoambulancë. Grupi hetimor, pasi ka mbledhur prova në vendngjarje në drejtimin e prokurorisë, vazhdon hetimet për zbardhjen e plotë të shkaqeve të aksidentit. Një 20 vjeçar ka rënë në prangat e policisë pasi dyshohet se ka ndërhyrë në mbi 3000 adresa të rrjeteve sociale të shtetasve shqiptar dhe të huaj. Policia bën të ditur se Arben Bozhiqi, lindur në Peqin dhe banues në Laprak, akuzohet për ndërhyrje në të dhënat kompjuterike, falsifikim kompjuterik dhe hyrje pa autorizuar kompjuterike. I ri u arrestuar në flagrancë pas një hetimi 6 mujor dhe ju sekuestruar një pajisje kompjuterike dhe një telefon celular, ku u gjetën të dhëna të rëndësishme me interes për hetimin. Konkretisht u gjetën 11 profile të rrjetit social Facebook me të dhëna të rreme, foto intime të vajzave të ndryshme, disa prej të cilave dyshohet se kanë qenë minorene në kohën kur fotot janë realizuar. Mbi 1200 adresa të ndryshme të postës elektronike, mbi 400 kode password për adresa të ndryshme të rrjeteve sociale të shtetasve të ndryshme të tjerë. Ky shtetas ushtronte aktivitetin e tij kriminal që nga viti 2010 dhe gjatë kësaj periudhe kohore dyshohet se ka ndërhyrë në mbi 3000 adresa të rrjeteve sociale. Gjithashtu nga bisedat e kryera në rrjetet sociale rezulton se kishte një shkëmbim adresash me qëllime të ndryshme si fitimi.
Gjykata e Durrësit ka vendosur të shtyjë sërish hetimin me kërkesë të prokurorisë së Durrësit për vjedhjen e dokumenteve dhe serverave në prokurorinë e Durrësit në 25 maj të këtij viti. Shtyrja është bërë për shkak se ende nuk është bërë analiza për shenjat e gishtave në Kaçavidën e sekuestruar, pasi laboratori kriminalistik ka pësuar një defekt. Gjykata e Durrësit ka vendosur të shtyjë për herë të tretë hetimin për 3 të arrestuarit e ngjarjes së datës 25 maj, ku u grabit me dhunë zyra e prokurorit të krimit ekonomik Afrim Shehu. Kjo gjykat me kërkesë të 2 prokurorëve të çështjes, Drini Pali e Pali Deçolli, vendosi që të shtyjë për mëtej hetimet ndaj 3 të arrestuarve. E gjithë çështja ka mbetur në laboratorin kriminalistik në Tiranë. Ky laborator ka pësuar një defekt. 3 të pandehurit kanë kërkuar që të kryhet një ekspertim biologjik për gjurmët e gjetura në Kaçavidën, e cila u gjet në zyrën e prokurorit Afrim Shehu. Si autor të dyshuar të ngjarjes, të cilët janë të arrestuar e me mas sigurie prej datës 27 maj, arrest me burg, janë Artur Iza, 49 vjeç, nga Sukthi i Ri në Durrës, Besnik Bushi, 54 vjeç, të dy sipas policisë me precedent të mëparshëm penal, por i arrestuar është edhe roja institucionit të prokurorisë, Njazi Lena, 56 vjeç. Asnjë prej 3 të arrestuarve së të dyshuar të kësaj ngjarje deri tani nuk e ka pranuar aktin e vjedhjes së prokurorisë. Presidenti Ilir Meta në ditën ndërkombëtare të dhënies fund mos ndëshkimit të krimeve ndaj gazetarëve ka apeluar institucionet ligjzbatuese të zbardhin sulmet ndaj gazetarëve në vend, duke thënë se çdo vonesë ndikon negativisht ndaj fjalës së lirë. Kreu i shtetit zbuloi shifrat se në 2 vitet e fundit 12 gazetarë kanë kërkuar azil në vendet e Bashkimit Evropian për shkak të rrezikimit të jetës. Apeli im sot është inkurajim për gjithë gazetarët të vijojnë mision e tyre me guxim dhe pa u trembur e pa u shantazhuar nga askush. Ky ishte apeli që presidenti i Republikës Ilir Meta ju bëri gazetarëve me rastin e ditës ndërkombëtare për dhënien fund të mosndëshkimit të krimeve ndaj tyre. Presidenti apeloi institucionet ligjzbatuese të zbardhin rastet e sulmeve ndaj gazetarëve. Thirrje institucioneve ligjzbatuese për të vepruar me shpejtësi për hetimin e zbardhjen e autorësisë dhe motiveve të sulmeve ndaj gazetarëve, fatkeqësisht të shpeshtuara, pasi çdo vonesë në këtë drejtim do të ndikojë negativisht në klimin e lirisë së shprehjes në vendin tonë. Shifrat e larta të gazetarëve që kërkojnë azil apo marrin shtetësi të huaj për shkak të rreziqeve në punë për presidentin janë alarmante. Sipas tij, humbja e gazetarisë së terrenit është humbje për fjalën e lirë. Raportimet se në 2 vitet e fundit të paktën 12 gazetarë kanë kërkuar azil në vendet e BE-s dhe Shtetet Bashkuara për shkak të rreziqeve të punës, ndërsa 34 tjerë kanë kërkuar shtetësi në vende të tjera, janë tronditse dhe alarmuese. Gazetarët duhet të refuzojnë çdo përpjekje që synon të shkatërrojë gazetarinë serioze për ta zotësuar atë me fake news. Humbja e gazetarisë së terrenit është i goditje për fjalën e lirë. Presidenti Meta shfrytëzoi këtë ditë për të dënuar me forcë vrasjen tronditse të gazetarit saudit në Stamboll. Sipas tij, kjo ngjarje duhet të shërbejë si shembull për një hetim gjithëpërfshirës që do të vendosë përpara përgjegjësisë autorët. Koçokogdhima ka hedhur akuzat të forta ndaj qeverisë në lidhje me marrëdhëniet me Greqinë fqinje. Kreu i zgjidhja kërkoi miratimin sa më parë të reformës zgjedhore, në rast të kundërt paralajmëroi revolta. Në krah të ish-deputetit socialist ishte edhe Bujar Nishani, i cili tha se vetëm legjislacioni mund të garantojë zgjedhje të lira. Në takimin e partive opozitare jo parlamentare, kreu i zgjidhjas Koçokogdhima ka folur për marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë. Ai tha se çdo shqiptar do marrëdhënie të mira me fqinjet, përhodhi akuza mbi negociatat për marrëveshjen e detit, ndërsa për Konstantinos Kacifas ai tha su bë kurban për të përmirësuar imazhin e qeverisë së Ramës. Ne nuk pajtohemi dhe nuk do të tolerojmë në asnjë rrethan që Shqipëria të pranojë zgjerimin e kufirit detar të Greqisë në 12 mili. Është po kaq turpruese që ministri i jashtëm i Shqipërisë në nënshkruan se Shqipëria do ketë festë zyrtare, festën 28 tetorit. Jo, nuk do ta ketë kurrë, sepse 28 tetori ishte dita kur grekët na pushtuan. Kacifas ishte pushkatuar përpara se të vinte në Shqipëri. Ishte vendosur që të bësh kurban për të rregulluar imazhin e qeverisë tradhtare të Edi Ramës. Ai erdhi këtu duke e ditur që do të vritesh.
Shqetësimi kryesor i partive opozitare jo parlamentare mbetet reforma zgjedhore. Kokdhima tha se vendi është kapur peng nga dy partitë e mëdha dhe se duhet presion i madh për të miratuar reformën zgjedhore. Por nëse ajo nuk miratohet, ai paralemëroi revolta qytetare. Ju kërkoj shumë mirëkuptim të them se ne do luftojmë deri në fund për rrugën paqësore. Por me sa duket këta janë të vendosur mos t'i lënë Shqipërisë asnjë rrugë tjetër veç kryengritjes së përgjithshme për të fituar të drejtat dhe liritë elementare. I pranishëm në takim ishte dhe ish presidenti i Republikës Bujar Nishani. Ish kreu i shtetit tha se vendi ynë ka zgjedhjet me më pak standarde në rajon. Për Nishanin, zgjedhjet e lira dhe të ndershme nuk mund të garantohen nga individi, por nga një legjislacion i fortë. Unë nuk pretendoj kurrë që një president, një kryeministër dhe tërë pasaj individet e hierarkisë setërore mund të jenë garantuesit e lirive të drejtave, në kohë që vetë individet janë të gjithë pa përjashtim subjekte të proceseve shoqërore dhe janë të ndërlidhur me interesat brenda këtyre proceseve shoqërore. Legjislacioni, ligji dhe vetëm ligji është ai i cili mund të garantojë. Ish kreu i shtetit tha se vetëm dëshkimi përpara ligjit i atyre që blenë dhe shesin votën do të ndikonte në uljen e fenomenit. Do të shkojmë live tani me zotin Basha. Jemi live përmes Facebookut të zotit Basha, me të ai është në një takim me fermerët dhe kultivuesit e mollës në dvoran të qarkut të Korçës. Po, pasi takohet me banorët atje, si që thash zoti Basha, Partia Demokratike ka njoftuar se zoti Basha do të ketë një takim në dvoran të qarkut të Korçës me fermerët dhe kultivuesit e mollës. Qëndruan për pak momente live me Facebookun e zotit Basha, do të vjojmë me të tjera lajme. 4 të vrarë më 21 janar 2011 gjatë protestës së opozitës përpara kryeministrisë pritet të shpallen dëshmorët atë dheut. Ky është propozimi i qeverisë, e cila ka hartuar një projekt ligj ku theksohet se të vrarët gjatë tubimeve paqësore dhe pa armë për respektimin e të drejtave dhe lirive themelore të njerëzit përfitojnë nga statusi i dëshmorit. 21 janari 2011 do të mbetet një ndër ditët më dramatike në historinë e demokracisë shqiptare. Ziver Veizi, Faik Myrtaj, Hekuran Deda dhe Alex Nika u vranë në bulevardin Dëshmorët e Kombit gjatë protestës së Partisë Socialiste, aso kohë në opozit. Menjëherë pas vrasjeve socialistët e vlerësuan ngjarjen si krim shtetëror, ku akuzuan kryeministrin e kohës Ali Berisha si përgjegjësin kryesor. Ndërkohë që gjykata e Tiranës dënoi ish komandantin e gardës Ndrea Prentin dhe gardisin Agim Lupo për ngjarjen. Sot, pak muaj nga 8 vjetori ngjarjes, në kuvend është depozituar projekt ligji i qeverisë, sipas të cilit të vrarët e 21 janarit 2011 marrin statusin e dëshmorit të atë dheut, e bashkë me ta edhe të vrarët gjatë proceseve zgjedhore. Shtetasit shqiptar të vrarë gjatë tubimeve paqësore dhe pa armë për respektimin e të drejtave dhe lirive themelore të njeriut, si dhe ata që kanë humbur jetën në krye të detyrës, në mbrojtje të procesit zgjedhor pas datës 8 dhjetor 1990. Projekt ligji për statusin e dëshmorit të atë dheut që pritet të hapë jo pak debat, sanksionon se nuk do t'i hiqet ky privilegj dëshmorëve të shpallur më parë, pra edhe ata që kanë përfituar gjatë komunizmit dhe kanë mbajtur poste drejtuese në atë kohë. Të gjitha dekret vendimet e organeve shtetërore për shpalljen dëshmor të marra parahyrjes në fuqi të këtij ligji nuk janë objekt rishikimi nga ky ligj. Nisma e qeverisë sakteson se cilët përjashtohen nga përfitimi i statusit të dëshmorit. Statusin dëshmor i atë dheut nuk e përfitojnë personat, të cilët janë dënuar me vendime gjykate të formës së prerë për krime kundër njerëzimit, bashkëpunim me pushtuesit e vendit, veprimtari terroriste dhe agjenturore kundër interesave të Shqipërisë, vrasje me dashje pas datës 9 maj 1945. Projekt ligji sakteson se familjarët e dëshmorëve të atë dheut përfitojnë shpërblim financiar mujor. Në rrethin e familjarëve për efekt shpërbimi, bëjnë pjesë bashkëshorti, bashkëshortja, familjet në moshën 18 vjeç ose deri në 25 vjeç, kur kryen studimet e larta. Ndërkohë që shpërblimi ndërpritet kur bashkëshortja ose bashkëshorti i dëshmorit të atë dheut martohet përsëri.
Përfundimi i urave dhe të gjitha elementeve të sigurisë në aksin Kukës-Morin është drejt përfundimit. Kryeministri Rama ka vlerësuar rëndësinë e këtij aksi në funksion të qarkullimit të njerëzve dhe mallrave. Shefi i ekzekutivit ka vizituar edhe pikën e përbashkët doganore mes Shqipërisë dhe Kosovës në Morin. Segmenti kombëtar Kukës-Morin, pjesë e rrugës së kombit, është drejt përfundimit. Kryeministri Edi Rama ka inspektuar punimet në ndërtimin e urave mbi kalimeve, si dhe rrugëve lidhëse me fshatrat përreth. Sipas tij, finalizimi i kësaj vepre me të gjitha standardet është shumë i rëndësishëm. Është gjë e mirë që këtu s'ka asnjë lloj ndjenje pakënaqësie, por kundrazi ka mirëkuptim plot. Edhe të gjithë kontribuojnë, po nga ana tjetër domosdoshmëria është që këtij kontributi qeveria dhe kompania e mirëmbajtjes i përgjigjen me maksimumin e korrektesës, me standarde, me siguri, me shërbim perfekt në gjithë vijën e autostradës. Shefi i ekzekutivit ka qenë edhe në pikën doganore të Morinës mes Shqipërisë dhe Kosovës, e rikonstruktuar tërësisht. Funksionimi i saj ka bërë që lëvizja e njerëzve dhe e mallrave të jetë më e shpejtë dhe më e lehtë. Më në fund, pas kaq kohësh, po finalizojmë këtë pikën e përbashkët që të mos ketë më 2 palë kontrolle, 2 palë polici, po të jetë një pikë me kontroll të shpejtë, të unifikuar, të 2 përfaqësive, po themi, doganore dhe policore të 2 shteteve dhe kufirit filloi të bëhet shumë fluid, shumë i lehtë për të gjithë. Ministri i Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj tha se me përfundimin e projektit do të mundësohet një nga pikat më të mira si në aspektin kufitar të policisë, ashtu dhe në atë të tregtisë. Paraprim pikës së përbashkët midis Shqipërisë dhe Kosovës, qoftë për pjesën e policisë, qoftë për pjesën e doganës. Që ne besojmë do ta materializojmë në 2-3 muajt e ardhshëm. Ndërkohë që me doganën fillojmë në 2019 gjithë investimin për zgjerimin e parkimit. Parkimi sot është shumë i vogël edhe ka krijuar handicap serioz logjistik. Në 2019 do ta heqim edhe atë problematik dhe besoj që kjo do jetë një nga pikat më të mira kufitare. Operimi në një pikë të përbashkët doganore pritet të lehtësojë së tepërmi lëvizjen, pasi mjetet do të kenë vetëm një ndalesë për kontroll. Ministri i Financave Arben Ahmetaj paralajmëron masa drastike për të gjitha bashkitë që kanë në borxhe të prapambetura të pashlyera. Duke folur në Këshillin Konsultativ për buxhetin 2019 të pushtetit vendor, kreu i Financave tha se qeveria i ka njohur të drejtën njësive të qeverisjes vendore për të mbledhur me punonjësit e saj taksën e pronës dhe jo përmes OSHE siç ishte parashikuar më herët. Qeveria deklaron zyrtarisht se është tërhequr nga qëndrimi fillestar për t'i lënë OSHE-s të drejtën e mbledhjes së taksës së pronës, duke pranuar kësaj kërkesën e mëhershme të bashkive që kjo taksë të mblidhet nga vetë njësitë vendore. Kryeministri ju ka dëgjuar, ka reflektuar dhe ka vendosur që OSHE-ja të mos jetë agjenti i mbledhjes. Por ju të keni agjentët tuaj, instrumentet tuaj të mbledhjes së taksës. Por platforma e vlerësimit do të jetë një unike e bazuar tek vlera e pronës. Në takimin e 6 konsultativ me të zgjedhurit vendor, kreu i Financave Arben Ahmetaj ka përcaktuar 1 janarin si vijën e kuqe për nisjen e mbledhjes së taksës së pronës përmes agjentëve të zgjedhur nga vetë bashkitë. Agentin nuk mund ta vendosni në datën 1. Në datën 1 do duhet të filloni të mblidhni të ardhurat. Ky diskutim duhet të mbarojë brenda këtij viti. Shefi i Financave është treguar i prerë me kryebashkiakët, duke i kujtuar borxhet e prapambetura. Madje në këtë pikë Ahmetaj paralajmëroi shlyerjen e borxheve përmes transfertës së pakushtëzuar. Rreth 7.5 miliard lekë ose 50% e nivelit të transfertës së pakushtëzuar janë si detyrime të prapambetura. Në qoftë se ju nuk do të shlyeni detyrimet e prapambetura, qeveria i ka kërkuar autoritet parlamentit të preki transfertën e pakushtëzuar të përgjithshme. BOM nuk mund t'ja transferoni qytetarëve dhe qeverisë qendrore detyrimet tuaja të prapambetura. Në takim pati replika mes ministrit Ahmetaj dhe kryebashkiakut të Kamzës Xhelal Mziu, ku ky i fundit akuzoi ekzekutivin për kapje të qeverisë vendore. Pushteti vendor është më i barur sot. Çfarë do thotë që më shumë se sa 50% e buxhetit varen nga qeveria. Ka besoj bashki të dytë në Shqipëri që ka 0 lek nga Ministria e Financave për mirëmbajtjen e rrugëve
kemi më shumë se 1210 rrugë, kemi më shumë se 30 rrugë rajonale, pse jo dhe kombëtare, 0 lek financim. Jemi po prap e vetëm një bashki, në gjatë një bashkit që kemi pyje më shumë se 120 hektar, 0 lek financim. Nuk po merrem me atë pjesën e ekskavatorit, sepse edhe në përmbytjet e vitit kaluar që ishte kryeministri, tha që po, është e vërtetë që si kemi dhënë ekskavatorin, por do ta mbyllim brenda këtij viti. Bashkia Kanës e ka 7% rritjen nga 2018 transfertës së pakushtëzuar. Për shembull një bashki që është e majtë, bashkia Belsh 3%, bashkia Kryqëzyr 2%, bashkia Kolonjë 2%, bashkia Kamës 7%. Edhe shumë mirë kështu të jetë, nuk diskutohet. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare tani, rikthehemi sërish pas pak. Rikthehemi sërish pas publicitetit, flasim për emisionin Shqiptarët për Shqiptarët, solli lumturi në familjen e Bilal Merës në Urxhall, një banesë e re udhërua për ta nga shqiptarët. Udhëtuam në Kosovë, ku takuam Yusuf Ademin, dëshira e madhe e të cilit ishte të ndërtonte shtëpinë e re, pikërisht në ditën e flamurit. Shqiptarët quan gëzime shpresë në familjen Mera në Urxhall të Burrelit, duke kthyer lotët e hidrimit në lot gëzimi. Edhe më keq qeka se të shepam në kamerë. Elvis Naçi bashkë me shqiptarët i dhuroi familjes shtëpinë e ndërruar, një shtëpi të vërtet në Burrel, pranë spitalit, aq të domosdoshëm për ta. Zonja e shtëpisë Lumja e kishte të vështirë ta besonte që kjo banesë e mobiluar, me një çati të vërtet mbi kokë ju përkiste tashmë atyre. Për mua një mrekulli. S'jam për këtë dhomë, po që ka mrekullueshme. Ergesti që gjithë jetën ka vuajtur diskriminimin dhe talljet e njerëzve, përjetoi një moment që do ta kujtoj gjatë. Dhjetra gjimnazistë nga shkollat e Tiranës e vizituan në shtëpi, i dhuruan përqafime dhe siguruan se do ta mbështesin gjithmonë. Treguj fort, Gjimnazistët i treguan moshatarit se nuk është vetëm dhe i dhuruan libra për të mbushur një bibliotekë. Lëm pas Burrelin, por jo për të mos u kthyer më, dhe udhtojmë në troje të tjera, të ndarë në troje në zemër një. Ky është misioni ynë kudo që frymon frym shqiptari. Ne jemi aty për ta ndihmuar, kush është në vështirësi. Udhëtojmë në Podujev, në familjen Ademi. Skamja dhe problemet shëndetësore janë barra që rëndon mbi stupet e Isufit. Djali i tij 18 vjeçar vuan nga epilepsia, ndërsa fëmijët e tjerë të shkëlqyer në mësime, dëshirojnë veç një dhomë ku të studiojnë. I pa punë, me punoj kur ka ndërtimtari, dëshira është më apo që një dhomë me pas vetëm. Isuf Ademi me shumë sakrifica po ndërton shtëpinë e re. Ka më shumë shpresë se sa buxhet për ta ndërtuar. Miqtë ndihmojnë dikush me dyert, një tjetër me çatin. Kur flet për ndihmën monetare që i dha një shtetas gjerman, preket. Me shpirt thotë se dëshiron shumë ta takoj. Zoti Gerard ishte live në studion e shqiptarëve me Skype nga Gjermania dhe me plis në kokë. Kur e pash shtëpinë e shkatruar, ndjeva një nevojë që t'ja zgjas dorën dhe t'i ndihmoj që kjo shtëpi të mbarohet. Krye familjari Sufi do t'i shikoj sa më shpejt fëmijët në dhomën e tyre. A do ta realizoj vallëndrën që në 28 nëntor ta gëzoj shtëpinë e re? Ambasadorja e Republikës Popullore të Kinës ka vizituar Universitetin Luarasi për të forcuar bashkëpunimin me këtë institucion të arsimit të lartë. Ajo vlerësoi si një nga pikat më të forta gërshëtimin e teorisë me praktikën në këtë universitet. Ambasadorja, teksa ka vizituar nga afër universitetet, ambientet e tij, ka vlerësuar miqësinë mes ambasadës kineze dhe Hysem Belliu Group. Në kuadër të bashkëpunimeve të vazhdueshme me institucionet e arsimit të lartë në shtete të tjera, Universiteti Luarasi ka pritur në një takim ambasadoren kineze në Republikën e Shqipërisë, Jiang Gu. Gjatë bashkëbisedimit me stafin akademik të Luarasit dhe studentët,
ambasadorja kineze ka theksuar se ndihej e nderuar që vizitonte këtë universitet me qëllim forcimin e shkëmbimit arsimor dhe arritjen e marrëveshjeve bashkëpunuese. Mëtej ambasadorja kineze ka vlerësuar edhe miqësinë e ambasadës së Republikës Popullore të Kinës me Hussein Belvio Group, i cili ka dhënë kontribut maksimal për rritjen e Universitetit Luarasi ndër vite. Në epokën e re, marrëdhëniet kinezo-shqiptare po zhvillohen në mënyrë të gjithashme dhe të shpejtë me një perspektivë premtuese. Misia tradicionale kinezo-shqiptare duhet të trashëgohet nga brezi i ri dhe brezat e reja duhet të njohin më thellë njëri tjetrin. Dua të theksoj se Ambasada e Republikës Popullore të Kinës dhe grupi Hussein Belliu janë miq dhe unë jam e nderuar të vizitoj Universitetin Luarasi. Sot kam ardhur këtu për të njohur me ju dhe kam sjell 100 libra rreth Kinës për bibliotekën tuaj. Shpresoj që shkëmbimi arsimor mund të përforcohet. Vitet e fundit mësimi shqipes në Kinë dhe mësimi kinezishtes në Shqipëri po zhvillohen shumë shpejt. Shpresoj që dy palët mund të zhvillojnë më shumë shkëmbime arsimore dhe rinore, të pasurojnë bashkëpunimet në fushat e ndryshme, për të çuar më përpara shkëmbimin dhe bashkëpunimin midis dy vendeve tona, si dhe për të pasuruar marrëdhënien dypalçe. Rektori i Luarasit, profesor Dr. Hem Ruka, i ka shprehur mirëseardhjen e ambasadores kineze dhe ka theksuar se stafi akademik dhe studentët ndihen të nderuar nga kjo vizitë. Sot jemi më fatlum që po na viziton dhe zonja ambasadore me plot dhuratat bukura. Na keni nderuar me pranimin tuaj dhe jam i bindur që këto marrëdhënie nuk janë thjesht marrëdhënie ceremoniale dhe shpresoj që këto marrëdhënie të thellohen. Më pas, ambasadorja kineze Jiang Yu, shoqëruar nga stafi akademik, ka vizituar ambientet e Universitetit Luarasi. Ajo ka vlerësuar së tepërmi një nga pikat më të forta të këtij institucioni arsimor të lartë, gërshëtimin e teorisë me praktikën. Gjatë vizitës në Universitetin Luarasi, po shikojmë profesionalizmin tuaj. Ju jeni me të vërtet shumë profesionist. Deri më tani, kam parë që mësimdhënia në universitetin tuaj bazohet në gërshëtimin e teorisë me praktikën dhe ju përdorni shumë eksperjenca praktike. Kjo është diçka shumë e mirë sepse mund të lidhet studimi në shkollë me praktikën në të ardhmen. Profesor Dr. Hem Ruka theksoi se marrëdhëniet me institucionet e arsimit të lartë në Kinë së shpejti do të kthehen në një bashkëpunim të frytshëm. Ishte një takim mjaft i mirë në kuadrin e bashkëpunimit ndërkombëtar midis Universitetit Luarasi dhe institucioneve të arsimore të vendeve të tjera. Zonja ambasadore e Republikës Kinës, e cila pati rastin të komunikonte edhe me studentë të Fakultetit Drejtësisë dhe me pedagogët. Shpresoj që shumë shpejt ne të arrijmë në marrëveshje bashkëpunimit. Zonja ambasadore shprehu gatishmërinë që ta nxjisë të bashkëpunim në të ardhmen. Në fund të takimit, ambasadorja kineze dhe Luarasi kanë shkëmbyer disa dhurata simbolike, mes tyre edhe 100 libra rreth historisë e kulturës së Kinës, që pasuruan bibliotekën e universitetit. Nëpërmjet bashkëpunimeve të tilla, Luarasi dëshmon edhe një herë se vazhdon të mbetet një ndër liderët e arsimit të lartë në vend, duke ofruar praktika e eksperienca që do të formojnë profesionistët e së ardhmes. Në konferencën albanologjike kushtuar kohës dhe veprës së Skënderbeut, kryeministri Edi Rama nderoi me medalje albanologen kineze Qi Jing, për cilën shprehu një konsiderat të lartë në përvecimin e Shqipes. Mes batutash, kryeministri tha se kinezët flasin një Shqipe më të pastër se shumë shqiptarë. Në konferencën e albanologjisë kushtuar kohës dhe veprës së Skënderbeut, kryeministri Edi Rama nderoi me medalje albanologen kineze Qi Jing, për të cilën u kujdes në shenjë respekti t'i shqiptoj saktë emrin në gjuhën e saj. Gjatë fjalës së tij, Rama ka treguar se kontaktin e parë me albanologen e ka pasur në vitin 2013, kur ka marrë një ftesë pas një gabim ortografik të shkruar prej saj për hapjen e Institutit Konfuci. Nëse do kishim më shumë kinezë që do mësonin gjuhën shqipe për shqiptarët në Tiranë, do ishim me fat. Dhe katedra e gjuhës shqipe, që profesoresha ka drejtuar për vite me radhë, është në momentin që ne flasim qendra më e madhe dhe më e rëndësishme e studimit dhe levrimit shqipes në të gjithë kontinentin aziatik. Për albanologen Qi Jing, kjo medalje ishte një surprizë dhe e bëri të ndjehej krenare për punën e saj. Ajo tregoi se prej 30 vjetësh që është përkushtuar gjuhës shqipe, që e cilësoi sa të lashta aq edhe të re. Lidhja ime me gjuhën shqipe, një gjuhë aq të lashtë,
Njëkohësisht edhe një gjuhë aq të re filloi para më shumë se 30 vjetësh, kur isha 18 vjeçare, dhe sot është një inkurajim i nivelit më të lartë për mua që të vazhdoj këtë rrugën time të zgjedhur për gjithë jetën. Si pasaj, albanologjia e ka lidhur jo vetëm me botën shqiptare, por i ka hapur dritare për mundësi të tjera, për të cilat u është mirënjohëse profesorëve shqiptar dhe kolegëve kinez. Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim zhvilloi konferencën Ekstremizmi i dhunshëm në Shqipëri, e cila publikoi gjetjet e studimit mbi kërcënimet aktuale që burojnë nga ekstremizmi i dhunshëm. Sipas këtij studimi financuar nga Ambasada Amerikane në Shqipëri, ende ka nevojë të vijojë puna për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm, duke theksuar se janë marrë masa nga të gjitha institucionet shtetërore. Çështja e ekstremizmit të dhunshëm është një problem global që prek dhe vendin tonë. Sipas studimit të Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim, i cili u mbështet financiarisht nga Ambasada e SBA-s në Tiranë, publiku është më i ndërgjegjshëm për kërcënimet e rreziqe dhe për vetë ekzistencën e ekstremizmit të dhunshëm në Shqipëri. Leila Moses-Wan, përfaqësuese e Ambasadës Amerikane në Tiranë, theksoi se Shqipëria renditet e para në Ballkan, për sa i përket masave të marra për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm. Me mbështetjen e $5 milion nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po punojmë ju për të fuqizuar gratë dhe rinin, për të forcuar qeverisjen lokale dhe për të promovuar zërat paqësor brenda komuniteteve fetare. Gjithashtu po punojmë për të zbatuar reformën në burg për të siguruar se ekstremizmi i dhunshëm nuk mund të përhapet më tej. Në nivel kombëtar, qeveria shqiptare po vendos standardi në këtë rajon përmes strategjisë kombëtare civile dhe qëndron si vendi i parë në Ballkan që i jep prioritet parandalimit për ekstremizmin e dhunshëm në vend. Ekstremizmi i dhunshëm zakonisht ka ngjyrim fetar, por nuk duhet lënë pa përmendur elementet social dhe kulturor. Për të parandaluar këtë fenomen janë angazhuar të gjitha institucionet, ndërsa sipas ministres së arsimit, Indita Nikola, janë marrë masa dhe në sistemin arsimor. Shkolla mbetet institucioni më i pashtë, institucioni më i rëndësishëm për të realizuar këtë komponente të rëndësishme të formimit qytetarëve të suksesshëm me dijen dhe me kompetencat e qytetarisë demokratike europiane. Ne jo vetëm jemi duke bashkëpunuar fort si një skuadër, por kemi detajuar plane dhe programe të veçanta jo vetëm në ato zona që shihen si hotspote për problemet e ekstremizmit të dhunshëm dhe radikalizmit, por në gjithë shkollat shqiptare. Në studim thuhet se duhet të vijojë puna në parandalimin e këtij fenomeni dhe të ngrihen komunitete të qëndrueshme, duke theksuar se të rinjtë dhe gratë konsiderohen si aktor kryesor të parandalimit të ekstremizmit të dhunshëm.